Eu só tive esse argumento por Bernie Fuss. Normal që jojoj duhur fillimi, por në ka fut në mu personalisht, sepse unë i thash dhe nuk është se e kishë menu në shetë letë, në shenë me Erzenin. Thjeshtë mas në shes u futën në problematika shumë të mdhaja. Edhe problematikat nuk futen vetë futbolistët, por futem unë për të pa mënyrën si do të zgjidhë ose si do të përmirësoj skuadrën në vazhdimësi. Por nuk do të thotë që neshen pasarse, pra neshen e nesme që ne kemi me Kuksin, të vinë gjënat vetë vetë ju. Pozitiviteti nuk vjen vetë vetë ju në qofë se nuk e karakterin e dur. Dhe për mendimin tim, ne si skuadër, gjë që nuk na kishte ndodhur neshet e tjera, ne nuk tregum karakterin e dur. Nuk tregum forcën e dur. Pavarësisht se skuadra ishte në tension stërvitje dhe në tension loje gjatë gjithë periudës. Këtë gjë duhet të rregojmë nesër dhe normalisht kemi një neshje, nuk e konsiderojmë më të fortë se sa neshja e Shiakut, që luajtëm me Erzenin, Durrës, konsideroj një neshje të radhës e cila do të na japi prioritet për të përmirësu në të ardhmen dhe për të pa se çfarë do të bëjë kjo skuadër dhe deri ku mund të arrijë kjo skuadër. Flas për veten time, për herë. Profesor, ardhja e Sadmali ose realizimi i tij, ka të rëvitë plus me të për skuadrën dhe konkretisht për ju që keni preferuar ta keni skuadrën. Këtu nuk po flasim për individ. Mu më intereson problemi skuadrë. Unë kam thënë një gjë, jo të ashti, por për para tre javësh që ne duhet jemi të përgatitur 100% për luftë, dhe e them për luftë, sepse të gjitha skuadrët do të luftojnë me i fitu neshet e tyne. Unë flasë për problemin skuadrë, normal që Esati është një plus për skuadrën tonë, si që ne e kemi mënu. Mu më intereson që të kemi gjithë lojtarët, gjithë kontingentin e lojtarëve në gatishmëri, qoftë për neshën e nesërme, qoftë për mirësimin e gjonave që ne kemi pas 2-3 dëmtime për vazhdimësin. Një skuadër më plot nesë? Themë se kemi një skuadër më të plot, por gjithë se cila skuadër vepronë si pas planave të veta. Mu më intereson tash dhe jërë tjetër që të paktën egon për të fitu neshen edhe mendimin për të fitu neshen, ne mos na ulin në nivellet ulta, por ne duhet të nërim nivellin sepse ne se kemi të bëjmë i skuadrë dhe ajo është ndërtu për të fitu si që është Kuksi. Parë në që faqë nesë në ndryshë bazinë në ndeshe e parë, nëse e kemi analizuar në gjitha drejtime? Vllaznia nuk të rëgoj në neshin e parë vetëm probleme, to që thamë do më dëmë problemet e egos, problemet e luftës sportive, e tjerë, e tjerë. Ne ramë në një batak, nga e cili vetëm ne vetë, unë, bashkë me lojtarë, duhet dim dalim, sepse ndeshja mund të ketë rjedhojt ndryshme, edhe kundështari lunë futbol, por ne duhet jemi të përgatit që nga një e keqe që mund ndodhi ndeshja, ne duhet të dim dhe duhet kemi personalitetin e duhur, ose duhet kemi iniciativën e duhur, si të dalim nga kjo gjendje, jo e mirë e zhvillumë ndeshje, se ndeshja është episod. Mund të zhvillohet nga episode, edhe, por ne duhet dim që këto episode negative që ne në nodin neshje, ne t'i shfrydzojmë, ose t'i përmirësojmë, për të arritë atë që duhet ne.
sa është favorizuës fakti që është më të planin në shpilë dhe ishën e duke, në të ishën dhe është për që mëritet e fëzëris janë më të më vatë. Tifozeria është ne edhe në Durrës me Erzenin patëm tifoz mjaftë që i kishin ardhur për të ndjekë skuadrën. Ne kemi pas tifoz gjatë gjithë kohës edhe në stërvite që në kanë ardhur në kanë ndjekë, kështu që ne do të bëjmë të tifoz që besojnë ke ne. Ndërsa me atë që dhamë ne në me Erzenin, ne këto tifoz jo se i kemi largu, sepse tifozeria Shkodrës e rinë gjithmonë në ekipit pranë, por këto tifoz i kemi bërë pesimista. Të pesimizëm ne duhet ta heqim edhe duhet të sjellim optimizmin përsa i përket qoftë vetes tonë, qoftë pra janë kom të futbolistëve, janë menja jonë që jemi aty në ekip, që ta bëjmë të tifozeri sa më optimistëve për vazhdimësinë. Edhe nuk do të thotë që do të fitohet një neshje, edhe gjitha gjanat rregullohen. Do të ketë ndryshime informacione? Do të ketë ndryshime informacion, normal. Unë kemi 20 ca lojtar, 22-23 lojtar. Do të ketë ndryshime në formacion, do të shohim se çfarë ndryshimesh do të ndodhë. Fitore detyrim për vlosjen e nesër? Unë kam thënë edhe herë tjetër, çdo neshje ekipi i Vllaznisë është i detyruar për ta fituar. Jemi në fillim të kampionatit. Kam thënë një gjë që më mirë që ndodhi kjo me Erzenin në fillim, por përsëri nuk i qëndroj shumë asaj më mirë që ndodhi në fillim, sepse tërpikshi që është tërpikshi ikën edhe zvjen më. Kështu që ne duhet jemi shumë të kujdesshëm, nuk jo ta marrim detyrim se s'bën fitoren, por ne duhet bëjmë lojën tonë në mënyrë që edhe kundërshtari ta di se kundra kujt po luajmë. Yes. Good night.